arab me pasaport amerikane që ti bojkotojnë apo të mos dalin në zgjedhje fare, duke u bërthirje dhe duke u asqaruar këthirje atyre se si Kamala Harris, si Joe Biden, si Trump, si të gjithë politikanët e tanishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë pjesëmarrës të drejtë për drejtë në vrasjen dhe masakrat e palestinezve. Pra, së paku, qytetarët me votën e tyre të muslimanëve të Amerikës të mos jenë pjesëmarrës në këtë masakër që përbohet mbi palestinezët. Sionistët, hebrejt, të krishterët e ekstremist që quaj në të cilët thirët herher edhe Donald Trump, unë mendoj se janë për Trumpin dhe për ndryshimet e mundshme në politikat e më të qeshme të brendshme dhe të jashtme amerikane. Okay. Ndërkaq, ne e nisëm pak më herët, zoti Berami, kur thamë se çfarë mund të sin këto rezultatet e këtyre zgjedhjeve nëse do të ketë një ardhje të Donald Trump, dhe në shumë mediume në botë flitet për një frik nga një fitore e mundshme e Trump. Nga Azia, në Afrikë, në Europë, ku mbështetet kjo frik dhe a është arsyeshme ajo? Mund të ndërlidhet kjo frik me Ballkanin, pra sipas jush, a është i rrezikshëm Donald Trump për Kosovën? Frika e cila është evidente në çdo cep të botës, në lidhje me atë se cili do të vijë në krye të shtëpisë së bardhë, është frikë, e konsideroj frikë të arsyeshme. Mm-hmm. Përse? Për shkak të deklaratave shumë herë të çuditshme. Nga Trump. Që po të Trumpit, natyrisht që po të mos e shihnim në figurë ne se është duke folur Trump, vështirë do të besonim se një president i një shteti si që është Amerika të del me deklaratat të tila. Jo vetëm me NATO, tashmë janë të njohur ato, jo vetëm me vendet evropiane se duhet ta paguajnë në sigurin të cilën u asiguron Amerika në raport me Rusin dhe problemet të tjera, por sidomos në raport me luftën në Ukrainë dhe me Kinën. Edhe Vance, para se të zgjidhej Vance presin, edhe Donald Trump vazhdimisht kanë deklaruar se do ta ndërpresin luftën brenda 24 orëve pasi të vije në shtëpin e bardhë. Shtrohet pyetja, do të ndaloni luftën? Po, mirë po, qëfar t'i bëhet me atë që ka ndodhur deri më tani në Ukrainë? Qëfar t'i bëhet ai teritori afër 20% i Ukrainës që është pushtuar nga Rusia? Qëfar të bëhet me viktimat dhe rrezikun, sidomos me rrezikun e Rusisë, që nëse ndalet lufta dhe bëhen kufit e ri të quaj kushtimisht, figurativisht, kufit e ri të Ukrainës, a nuk do të ketë frikë se Rusia do të trimërohet dhe do të kryon vatra të reja, luftrash dhe krizash? E para, e dyta, ajo që e bën edhe më të trisht dhe më të frikshme çështjen është edhe çndrimi i Trump në lidhje me Kinën. E kundër të kësaj që e tham për Ukrainën, Kina përret një luft të hapur ekonomike me SBA nëse vije Donald Trump. Në pyetje janë dy kanale apo dy korridore të cilat dorën në zemër, para që sa une ka mund të përcjeli rjedhat e ekonomisë botnore në këto dy dekadat e fundit, fjala është për koridorin apo rrugën e mëndafshit që niset nga Shanghai dhe do të mbrinë në Londër, dhe rruga e dytë që quhet rruga e mirëqenjes, e cila nga Kina po se po
por që fokus kryesor do të ketë Indien, në për Pakistan, në për Iran, Irak dhe në Turqi e pastaj në vendet evropiane. Për deri sa, Kina ka investuar afër 3 trilion dolar për rrugën e mëndafshit dhe për të pushtuar Evropën me produktet dhe prodhimet e saj në përgjësi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e aty ishte e kyçur edhe Turqia dhe Arabia Saudite, e ngritën tezën tjetër që është rruga e mirëqenjes nisur nga India dhe do të vije në kufit e Turqisë. Projekt të cilën vetëm nga Basra, jugu Irakut, deri në kufirin me Turqi, 1200 km, pipelinat e naftës dhe gazit do të kalojnë aty, pastaj do të kalojnë edhe rrugët dhe hekurudhat dhe që është kryesorja një ndërlidhje shumë interesante që Trump mund të mbështesë këtë është se përderisa vendet evropiane dhe bota e mbajnë në embargo Rusin dhe do të plogojnë edhe në të ardhmen, Rusia e ka gjetë mënyra e plasimit të produkteve të veta, të gazit dhe naftës në përmes Indijes që shpreson se do të kaloj të ky kanal dhe më pasaj në Evropë. Okay. Këto ndërrime radikale të paparapara ndoshta në për kancelarit kryesore të botës, ndoshta edhe në Bruxell, natyrisht se e bëjnë botën të friksohet nga një e ardhme e ardhme e Amerikës në raport me botën. Tjetra, Kosovës, në Balkan. Po, dhe Kosovës, pra, është i rrezikshëm Trump për Kosovën, po? Qasja e Trump në raport me Balkanin nuk ndryshon në esenc nga qasja e demokratve apo e dikuj tjetër, x tjetërit. Përse? Sepse politikat e jashtme amerikane, sidomos në raport me Balkanin, bëhen në stazat të gjata. Dikush mund të mashtrohet dhe të thotë se në vitin 1989 shqiptarët në Kosovë janë ngritur në demonstrata për rrëzimin e Jugosavisë dhe për Republikë. Por, në fakt, pas tyre demonstratave dhe pas fillimit të demolimit dhe shkatrimit, shpërbërjes e Jugosavisë, Qendrëndësia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat për dekada të tëra kishin punuar për zhbllokimin e bllokut të Varshavës, rrëzimin e paktit socialist, që rezultoi më pastaj me rrëzimin e murit të Berlinit dhe perestrojkën e Gorbaçovit. Pra, politikat amerikane në Ballkan nuk mund të ndryshojnë, në themel një radikale me gjithë që dorën në zemër. Po. Emisari special i Trump, sa ishte president, më pastaj u pa që ishte edhe shef i sigurisë kombëtare të Amerikës, u pa më pastaj se pas kështë qenë duke punuar në interes të servis dhe në dëm të interesave afatmesme për Bolton, për Grenell. Okay, për Richard Grenell. Këshillimet e ti më pastaj në të mirë të Serbisë i dhanë një farë indikacioni se politikat e Trump megjithatë po ndryshua kanë nga ato të Joe Biden dhe në të ardhmen të Kamala Harris.